domnule, në qofa duhet parë në thelb, ishte është vërtet shlirim apo s'është? Duhet në thelb. Si duhet nderuar ta njerëz? Si duhet nderuar po, shikoj, si duhet nderuar ta njerëz? Qofse ne kemi se nuk janë komunistë dëshmorë të parë të këtij vendi. Ik tek po themi, pse s'vete në Durrës te Muimi Urqinak? Mbledhu gjithsa me që dëshmori i rënë. Pse s'vete tek njëri që është vrarë, se ka pas luftra edhe është shlirimi po themi i Vlorës, është lufta me grekët, është lufta me serbët, edhe me Sokolit. Se edhe ai heroish, po zgjedh pikrisht ta ideologjikët, ta, ky është problemi. Edhe këta te këta ideologjikët bën, këtu te kjo, atje vetëm që kanë sherr për datën 23 që besoj që nuk është thelbi. Data është shumë e rëndësishme, ta thash simbolikën, por nuk është data problemi. Është çfarë prodhoi ky çlirim në thonjza. Ky prodhoi një diktaturë 45 vjeçare me viktima shumë të mëdha dhe pasoja shumë të mëdha sesa pushtimi nazist dhe fashist. Po ti marrësh, ato që ne humbëm si kombe dhe si popull.